Pena, meu, tá mal. Kështu që njani kërë bje kështu, i u det atë. Ta lunë këtë meni. Se ti si me e para mi. Que na meu pamo paz. Më ndalu e me ndin kine më pari. Mora tja, mora tja dërme më pari. Pičke matras. Šafku škače.
kysh taktikal, mërë. Një mini shilt, bandarë. S'kena me u pa më më shumë, s'kena me u pa më shumë. Për janë shka një qësë. Pas ka rift kjem dalë. Kësho ima në realitet. Skena me da vepe edhe shtatë vetë për mëranë e 25 anë. Yes. Let's go.
Fuck off. Втич. Не у меня. Я. Skena meu pano paz, skena meu pano para ta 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 pam pam ta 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 pam.